film me ke dhurur asaj kur një qënë, por ke marrë borç të këshoku. Pra ti e personajin më fejnë për Buthen, se se... Kjo ishte akuza. Dhe dhurata ti ke të uazuar. Të uazuar, të shi. Miku ishte i përbashkët, ideja ishte e shoqes Aristela. Edhe qeni ishte... Qeni. Ishte një ratë skan e Corso, që është 3.000 euro qen. Edhe 3.000 euro nuk ja kam bërë mamas time një dhurat 3.000 euro, sidomos ka bëja një goce në takim të parë, kështu që ishte mëse normali që ishte vetëm sa ndjan të bukur aty. Po, si ide ishte asaj, po lëp, se s'kemi pse të qëndrojmë të ajo pjesë. Unë them që kemi pse të qëndrojmë të ajo pjesë. Ja, vazhdojmë, qëndrojmë. Tani ti po thua që ti ke dhuruar një qen, por para prakisht kishit rënd akord me Aristelen që ai qeni nuk do i dhuroj kur, por e kishe marrë tek shoku, të shoku yt, që ishte shoku i përbashkët me Aristelen. Pra, qëndrove te 3.000 euro, shi. Pra, përmendo te 3.000 euro. Dhe qeni ishte shumë aq i shtrenjtë sa nuk ia vlente për një vajzë si Aristela. Jo, s'ia vlen pra si vajzë, këmo. Pra asnjë vajzë. Po pse e bëret? Pra ti e pranon faktin që je falso, fake. Jo, falso. Fake, sepse bën dhurata që nuk janë të vërteta. Që nuk janë dhurata në fakt, janë huazim, janë. E ke thonë për i vit. Jo, gjante bukur në takim, nuk është bërë për falsitet, nuk është bërë për të dukur fake. Mos më thuaj që edhe pjesën e helikopterit e bërë vetëm që në gjante bukur në takim, jo se e ndjeje. Pjesën e helikopterit kishte takimi më wow në emision, si. Por e bërë vetëm që dukej bukur, jo se kishe... Ishte takimi më i parë, ishte edhe Jasmina, ka marrë. Po, Aristela përveç pjesës plyshit, Ka shpreh edhe që prit se nga mora Aristela. Përveç pjesës klyshit, Aristela shpreh edhe që ti nuk je fut në përputhen për të gjetur dika për të përputhur, pra një vajzë, por... Falë, sa ti përgjinojmë Aristelës. Po. Po, ta mbyllë pa prit se jam i zonë. Qa piti e mbillë e vetë, ma vetë edhe mua. U mbillë vetë, vashtë. U mbillë e si ishtë një valisht. Aristela përveç pjesës klyshit, ka thënë edhe që ti princë, si je futë përputhen për gjetur shok, si që ishte edhe blerimi këtë rast. Pra jo ka thënë që midis blerimit dhe Aristeles, ti ke zgjedhë blerimin. Të është i sigurisht për shdo që t'ishte në vëndin tim do zhjet dhe blerime. Shku që... Jo, kushu... Zbesu se është fund në një nga ata djemët aty për gjithë dhe shok. Zbesu se askujt në ne aty në mungon të shëqeria. Po, ndodhi që nuk gjithëm ata që hymë edhe gjithëm shëqerinë. Një konflikt tjetër që ke pas, e zaurum të pjesën e Aristeles, ke ndoj gjë tjetër që të kanë gjetë penk? Jo, absolutisht, nuk do të vazhdojt më të fjallë.